Vera, pjetra zhguar po nga lashtësia, është në shtëpinë e kujdo, duke u dhëtuar në kore epoka të ndryshme. Frymëzuar nga toka dhe vulletin në qytetin si Berati, për të ruajtur traditën, familja Berberi ka sjellë për tregun shqiptar, cilësi dhe produkte autentike. Unë jam sot me Albën për të imituar, do thosha në thonjza, një tur siç bëhet me turistët në një ditë normale. Tani ndodhemi në zonën ku prodhohet Vera, apo jo? Po, këtu jemi në brëndësit të kantinës Luani, mirë se keni ardhur. Këtu në fakt janë tanket në të cilat mbahet Vera gjatë gjithë procesis të verë bërjes. Që momentin që është mushtë dhe pas të procesi fermentimit, derisa kalon dhe kryot produkti përfundimtar pas trajtimeve me substancat e ndryshme, si për shembull trajtimi me bentonit dhe substancat të tjera kimike që ndihmojnë në qartësimin, kthjellimin e verës. Ne thamë herë që është imitimi një turi për turistët. Si e njohin turistët kur vinë dhe si realizohet turi për ata në kantinën Luane? Në fakt, për turistët është me shumë interes që të hynë dhe të vizitojnë kantinat të ndryshme shqiptare, sepse janë shumë të interesuar, sidomos ata turistat që e duan verën si pije, ose thjesht ka një lloj kurioziteti se si shqiptarët e kanë trashëguar ndër vite këtë procesin e bërjes së verës. Dhe këtë lloj interesimi kanë, janë të kuriozuar për të parë se si produkti shqiptar arrin deri në finalizimin e nxjerrjes së asaj shishe së verës dhe mundohen që të shikojnë, të krahasojnë ndoshta, të shikojnë cilësinë midis produkteve të tyre, verave të tyre që janë të huaja tipi vera spanjolle ose italiane dhe mundohen që të kenë një lloj krahasueshmërie me produktet shqiptare. Verën dhe pjetë alkoholike tonat. Ne do të zhvendosemi së bashku në një tjetër ambient tani. Po. Dhe do të tregojmë, besoj, produktet që vinë nga kantina Luani. Për adhuruesit e verës, Shqipëria është destinacion i duhur. Rrjedhimisht Berati me klimën e tij dhe pozicionin strategjik pranë detit mesdhe, është vendi i përsosur për shumë varietet të rrushit. Shqipëria ka një nga traditat më të vjetra të prodhimit të verës në Europë, që daton që nga epoka e bronzit. Gjatë periudhave romake dhe bizantine, prodhimi i verës së vendit u rrit ndjeshëm, dhe pse në sundimin osman kishte një rënje të prodhimit. Për turistët e huaj të cilët vinë në këtë dhomë degustimit, çfarë produkte shumë sugjerohen për të provuar vërtet shijen e verës shqiptare? Atëherë, turistët ndryshëm vinë me dëshira të ndryshme për të degustuar ose për të provuar. Ka persona që i kanë përzgjedhur pak më përpara ose kanë dëgjuar për një varietet të caktuar dhe duan të provojnë enkas atë. Ka klientë të tjerë, turistat të tjerë, që kërkojnë diçka me një përqendrim më të lartë të alkoolit, një pije për shembull si rakia. Rakia jonë kërkojnë të degustojnë rakin e manaferës, sepse është diçka që është, okej, rushi është më zakonshme se sa manafera. Dhe kërkojnë të provojnë rakinë e vjetëruar në fuqilisi, kërkojnë të provojnë rakinë e arës, ndërsa nga varietetet e verës kërkojnë zakonisht Cabernet Sauvignonin, ose nga varietetet e bardha preferojnë më shumë Chardonnay-n tonë, që jemi goxha të njohur për verën e bardhë Chardonnay. Në pranverë, në këto ditë ngrohta, cili është produkti që është më i shitur? Ka një tendencë në rritje të varieteteve të bardha, Sauvignon Blanc, Trebbiano, Chardonnay. Por prapë ngelet me përparësi varietetet e kuqe, ato shiten dhe të rriqen më tepër nga konsumatorët shqiptarë. Vera që flet shqip në tavolinën tuaj i përket kantinës Luani, një familje madhe e cila me shumë përkujdesje i sjell tregut shqiptar dhe atij ndërkombëtar, verën e gëzimeve të mëdha. Tradita, mikpritja dhe bujëraria demonstrojnë më së miri me tavolinën që na është shtruar sot nga kantina Luani. Alba, i kemi të gjitha produktet me të cilat krenohet kjo kantinë këtu? Në fakt, këtu kemi produktet që janë
më të kërkuarat dhe me ato të cilat jemi më të njohur, por në fakt nuk janë gjithë artikujt që ne i prodhojmë, nuk janë gjitha produktet, por janë... Kemi mundur të marrim disa për i tyre që po, të marrim ato që janë më të dëgjuarat edhe që vërtet kërkohen më tepër. Këtu kemi Cabernet Sauvignon dhe kemi Cabernet Sauvignon dhe Merlot. Ky është prodhim që në fakt është eksportuar në SBA, në New York, dhe po ta shofësh këtu. Përqendrimi alkolik i kësaj është 12.5, kjo është ver e 2005-s, kjo që kam unë në dorë. Pra ka shërbyer në një farë mënyrë, besoj si ambasadore e shijes edhe në tavolinat për te i Shqipërisë. Po, në fakt se janë vera me trup të kolm, i themi, do me thënë, janë të vjetëruara dhe kanë potencë, kanë një trup të fortë. Dhe këtu kemi një verë tepër të vjetër, kemi dhe më të vjetër se kjo, kjo është Merloti i Beratit, është verë e vitit 1987, vit prodhimi. Kemi dhe vera më të vjetra se aqë, por që këto ne i kemi mbajtur dhe i kemi ruajtur si vlera tona, shumë dhe për këdo që vjen dhe viziton, i tregojmë ose i ekspozojmë. Për si ka rrjedhur gjithçka ndër vite. Në krahun tënd janë edhe rakit e ndryshme, raki arre shumë, raki manafere. Raki arras është surprizë për mua. Po, në fakt, e kemi pasur tradit, prodhimin e rakis arras, dhe kemi edhe rakithane, nuk e disa, nuk e përmënde, dhe ajo është... Dhe rakin e kumbullës, pak po, dhe rakia e kumbullës, po, por këto që janë më të veçanta, rakia e arras ose rakia e manaferës. Rakia e manaferës mblidhet fruti i egër në zona tona, të afën këta, i mbledhim nga fermer të ndryshëm, i grumbullojmë tek kantina jonë dhe zjerja e kësaj rakije, e të gjithave rakive tona, bëhet në mënyrë artizanale. Më pyet edhe për rakin e arrës, kjo përftohet nga distilimi i mushtit të vetë frutit të arrës. Dhe në fakt, kjo bëhet në fazën kur fruti i arrës është akoma me lagështirë, në atë lëvorën e gjelbërt, si që ka. Dhe është tipike, do më thë. Në krahun tim, ndërkohë janë vera të kuqe dhe të bardha, të cilat janë të vitprodhimit të ndryshëm. Besoj se është e nevojshme për sa i përket jo vetëm informimit, por edhe fakt për të kuptuar që me sezone të ndryshme shijohen vera të ndryshme. Vera të ndryshme, po në verë kemi një tendencë në rritje, si që të thash, të konsumit të verës bardhë. Kjo që këtë në dorë është varieteti Trebbiano. Nuk është një hardhi shqiptare, por që është një trend në rritje. Shumë kantinat të ndryshme e bëjnë si verë. Trebbiano, Chardonnay, sidomos Chardonnay më shumë se sa Trebbiano ose Sauvignon Blanc. Pra kjo është trendi në rritje, konsumi i verave të barda dhe verës rozë, fillon me pranë verën dhe pas të gjatë verën, por nuk e kalon shifrat e verës të kuqe. Gjithmonë më e preferuar është vera e kuqe. Më e preferuar mbetet vera e kuqe. Dhe më shumë varietete kemi të verës të kuqe se sa të verës bardë. Për ta përmbyllur këtë bisedë, unë doja që të kuptoni më mirë se deri ku shkon vera e kantinës Luani. Më the pak më parë që kjo verë është prezente edhe në familjet amerikane. Po, në familjet amerikane, ne kemi tërguar, pra kemi eksportuar verën tonë deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, New York, Maqedoni, Malines Di, do më thënë në zonën e Balkanit. Dhe vera jonë ka qenë e preferuar, midis dhe verërave të huaja, ose në kompeticionet të ndryshme ka marrë pjesë, dhe ka qenë e vlerësuar shumë dhe nga kritikët, nga persona që janë profesionist në degustimin e verës, dhe që e njojnë shumë herë më mirë nga të shmund të njojnë, pavarësi shqiptarët mund të kenë dëshirë të apinë, por që e kanë një munges informacioni në shijimi dhe degustimi dhe vlerësimin e një verë të mirë. Mund të numrojnë shumë pak njerës që janë vërtet profesionist në degustimin e verës. Dhe jashtë që po thoja, është goxha e vlerësuar vera jonë, vera e kantinës tonë. Të përmenda Cabernet Sauvignonin e 2005-ës dhe Merlotin e 2005-ës, kanë qenë këto që janë dërguar në SBA dhe është konsumuar goxha.
Alba, unë të falenderoj që ndave me gjithë shikuesit e Bon Voyage për kushtimin dhe votëshmërinë, pasionin e familjes Berberi për verën këtu në Berat. Me ju falenderojmë shumë juve që erdhët dhe na vizituat. Në fund të këtij rrugëtimi në Berat ne mësuam kaq shumë. Dhe teksa udhëtonim në qytetin e 1-1 dritareve kuptuam që kokën duhet ta mbash lart kësyre dritareve për të përshëndetur banorët e zonës, të cilët të hapin derën, të shërbejnë një kodër aki dhe gjithashtu mund të përgatitin dhe një vakt të shijshëm tradicional, siç edhe bën me ne. Në fund vizituam dhe kantinën Luani, një kantinë e cila përmes traditës dhe devotshmërisë së tyre sjellin produktet për tregun vendas dhe shqiptar. Ka shumë për të zbuluar në Berat. Ne do të rikthehemi sërish.